Isa Berisha, kryetari OVL të UÇK-s në Prizren, njofton se me kryetarin e komunës së Prizrenit, Sheqer Totaj dhe drejtoreshën e arsimit Luljeta Veselaj Gutaj, këtë vit bashkë organizojnë epopene UÇK-s në komunën e Prizrenit, duke njoftuar familjarë të dëshmorëve, invalid, veteran të UÇK-s si dhe ju qytetar të komunës së Prizrenit. Ai shkruan se për të nderuar dhe respektuar epopene UÇK-s, rënjen e familjes Jashari, komandantin legjendar Adem Jashari dhe të gjithë dëshmorët, OVL UÇK-s në bashkëpunim me kryetarin e komunës Sheqer Totaj dhe me drejtoreshën Luljeta Veselaj Gutaj, kemi parapar këto manifestime. Më 5 mars 2026 në ora 10 do të mbahet seancë solemne kushtuar epopesë së Jasharëve. Gjithashtu në të gjitha shkollat e komunës së Prizrenit në orët e para do t'i kushtohet vëmendje luftës së lavdishme të UÇK-s dhe komandantit legjendar Adem Jashari. Më 6 mars 2026 në ora 10 do të bëhen homazhe në varrezat e dëshmorëve në Landovic, duke vazhduar me vendosjen e luleve pranë shtatorës së heroit Ismail Kryeziu. Më pas do të vazhdohet tek busti i heroit Bashkim Suka dhe do të bëhen homazhe pranë shtatorës së komandantit Tahir Sinani dhe vazhdohet tek shtatorja e Selajdin Berisha, e cila gjendet tek spitali i qytetit. Homazhe bëhen edhe tek shtatorja Pal Palucës, tek shtatorja e Agim Shalës dhe tek shtatorja mësuesit dhe heroit Gjevat Berisha. Buqeta lulesh do të vendosen edhe tek Ismet Jashari, komandant Kumanova dhe tek monumenti i lirisë pranë shtatorës së komandant Petri Remzi Ademaj. Më 7 mars 2026 në ora 18 do të ndisen flakadane të gjitha fushbetijat ku UÇK-ja ka zhvilluar luftime. Isa Berisha në emër të kryesisë dhe në emër të kryetarit të OVL-s së UÇK-s Prizren, si dhe në emër të shoqatave të dalë nga lufta e UÇK-s, fton të merrni pjesë në këto aktivitete. Liri, me ju në çdo iftar.